Chiara Tito dhe vjera e saj Angelina zgjohen sot duke i kënduar të dyja mbesës dhe vajzës të tyre Luna. Raporti që nëna e Luiz Elit ka krijuar me moderatoren Chiara Tito është tejet i veçantë. Madje publiku është shprehur se ato ka një raport shumë të mirë duke u kapur matë shpesherë në për kafene dhe restorante duke dërkuar e drekuar së bashku. Ajo çfarë vjet re është se Chiara Tito nuk shprehet shumë për maman e Luizit, ndërsa kjo e fundit shprehet për Chiarën me notat më të mira humorit duke treguar që Chiara është më e mirë se çajo e kish parashikuar. Për të e rëndësishme është që Chiara të jetë e shëndetshme dhe e lumtur krah Luizit dhe vajzës së tyre. Por gjithashtu tregon se një vjerë e mirë duhet pa diskutim të ketë në krah nusën e saj për të patur edhe djalin në mesin e tyre. Pa diskutime ajo është munduar të mbajë relata të mira duke patur edhe pozicionin e saj. Por dihet tashmë që edhe pak ditë do të jetë në Shqipëri dhe do të largohet sërish në Amerikë.